Shikues nderuar, në këtë hapësirë interviste do të diskutojmë fakt për zhvillimet nga arena ndërkombëtare. Kishim një summit shumë të debatuar të gështatës në Kanada, por jemi edhe në prag të një takimi që është cilësuar historik mes presidentit të Shteteve të Bashkuara dhe liderit Koreas së Veriut të Kim Jong-un. Do të diskutojmë në studio me Gastriot Miftarin, drejtues të emisionit Ju flet Moska. Përshëndes dhe falenderoj. Faleminderit juve. Presidenti Trump ka mbërritur në Singapur për një takim të parë që do zhvillohet me si presidenti të ulur pranë detyrës të amerikanëve dhe një lideri nga Korea e Veriut. Cilët janë pritshmëritë tuaja? Presidenti Trump, më saktë të thuhet, ka ndërprerë, ka braktisur takimin e gështatës, se braktisi para se dilte komunikata e përbashkët, dhe ka shkuar para kohë në samitin e Singapurit. Situata është shumë interesante sepse shiko, presidenti Trump luajti fort me atë që i është njohur Shteteve të Bashkuara të Amerikës nga aleatët e saj kryesor që janë dhe vendet e grupit të shtatëve, shtatë vendet më të industrializuara të botës. Pra, Shteteve të Bashkuara të Amerikës i është njohur një status i privilegjuar tregtar në këmbim të sigurisë globale që jep Amerika. Presidenti Trump pretendon të kundërtën që nuk e ka këtë status të privilegjuar. Jo, shikoni, presidenti Trump kërkon maksimumin. Do me thënë, të gjithë presidentët e tjerë kanë kërkuar, kanë marë, do me thënë, shikoni, vetë fakti për shembull që dollari është monedë globale, është një privilegj që është bërë Shtetet e Bashkuara. Sepse në takimin e Bretton Woods. Privilegj apo merite kredibilitetit që ofron dollari ndoshta? Tani, të flasim me parametra financiare, merit ka qenë deri në vitin 71, kur dollari këmbej me ar. Pra në takimin e Bretton Woodsit, kur u krijuan fondi monetar dhe bankat ndërkombëtare, u vendos që dy moneda do ishin moneda ndërkombëtare, të shkëmbive ndërkombëtare, dollari dhe poundi britanik, dhe këto do shkëmbeshin me ar. Në çdo moment mund t'i shkëmbeje me ar. Që prej vitit 71 nuk ndodhë më kjo. Me gjitha të dolari vazhdo në tjetë monedë dhe shkëmimeve globale. Por kjo ishte pak e ashtë temës, duat them që një nga nderet që i bëhet shëbas, për shembul, dhe kjo ka shumë rëndësim, se borgji këj vend ka luksin të marë borgj në bot me monedhën e vetë. Dhe nesër pret më shumë monedhë dhe e shlujem borgjin. Por, Shëbaja e ka merituar të status, e ka merituar sepse ka dhënë siguri për botën e lirë, botën përëndimore. Tani, problemi me Trumpin është se këtë vetë dije të aleatëve të ti, të përëndimit, ku a i thelbi, poshti, gjithë përëndimit është gështata, duke u futur këtu dhe Japonia si një vend i kyçur në të gjitha aspektet në ekonomin përëndimore, në sigurin përëndimore, në sistemin e sigurisë dhe të ekonomisë përëndimore, Trumpi tani po kërkon për tej sa mund t'i lejojnë këta. Për shembull, tarifat mbi qelikun dhe aluminin janë për tej qarë mund t'i lejoj dhe aleati ti mingush Kanadaja. Po këtu nuk është problemi se të tarifat për qelikun dhe aluminin. Këtu problemi është se Trumpi bënë atë që presidenti Rusë Putin ka thënë disa kohë para samitit për të bërë një lloj diversioni që Trumpi kërkon të shtrijë juridiksionin amerikan, juridiksionin shtetëror amerikan në marrëdhënien ndërkombëtare. Do me thënë, Trumpi kërkon të shtrijë një farë lloj sanksionesh, mund t'i quajmë shumë, ndaj firmave që punojnë me Iranin, bashkëpunojnë, kryejnë tregti me Iranin, kompanive përëndimore, të cilat penalizohen Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por, kjo penalizohen kompani britanike, gjermane, franceze. Pra, në këtë samitin e gështatës, nuk ishte çështja thjesht vetëm të lufta tregtare për këto tarifat e yrjes të çelikut e të aluminit në bashkimin në këtë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilave Bashkimi Evropian u kundërpërgjigj me duke vënë tarifa më të larta ndaj motorëve Harley Davidson apo ndaj whiskit
Bourbon. Problemi është se Shtetet e Bashkuara të Amerikës duan të kërkojnë në përgjithësi më shumë nga Bashkimi Evropian privilegje tregtare se sa ju janë dhënë ndonjëherë. A është Amerika në një pozitë pa drejtë, sikur se prendeton presidenti? Për shembull, në rastin e makinave, një makinë gjermane në Shtetet e Bashkuara hyn me një tarifë 5% dhe ana sjellta ndodh për një tarifë për 25%. Shiko, presidenti Trumpi po vuan atë që një seri presidentesh para ti ja kanë hedhur botës si sfidë globalizmit. Do me thënë, një seri presidentesh para ti, veçanërisht Clintoni me fuqi të madhe, kërkoi globalizmin. Do me thënë, dhe globalizmi atëre ishte në favor të Amerikës. Dhe këtë e thotë Henry Kissingeri, për shembull te libri, a ka nevoj Amerika për një politikë të jashtme. Tani po shikohet që Amerika po vuan pasojat e globalizmit se janë të tjerë që përfitojnë atje ku mendoj se Amerika ishte superiore. Por, për shembull në rastin e Gjermanisë, Gjermania është gati të bëjë lëshime për luftën, po themi, të makinave. Po Gjermania nuk bën dot lëshime kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kërkojnë për shembull të mos ndërtojnë atë naftësjellësin, më falni, atë gazsjellësin Nord Stream 2, i cili e anashkalon komplet Poloninë, këto vendet dhe Ukrainën dhe praktikisht vendos marrëdhënie të privilegjuara të drejtë për drejta të Rusisë me Gjermaninë, të cilat Amerika mendonte se do kishin një, si thua, do kishin një ato që quhen si Yastek, si shtete Yastek, do me thënë, midis Ukrainën dhe Poloninë. Pra, është një kompleks gjerash të cilat përqëndrohen, të cilat nga njerë është lufta e tarifave që duket me zhurshme në shtypë se është me letë për të kapur nga media, nga publiku, do me thënë, lufta e tarifave, aty bëhet fjalë për përqindje, por në përgjithësi është një kompleks gjerash që thelbi është këtu që Trumpi, për mua fjala këtu që ishte kjo, Trumpi tha që do t'i vendosim tarifat sepse kjo çështje cënon sigurinë kombëtare të Amerikës. Do me thënë, ai me gjithse është në G7, bën apel sikur është në një takim të NATO-s. Për sigurinë kombëtare kemi një tjetër, kemi NATO-n, që është siguria kombëtare transatlantike. E sistemi sigurisë kolektive të vendeve të Atlantikut Veriorë në të dy krahët. Por kjo thirrje që bën Trumpi në rastet e tjera ka bërë që të gjithë ta mbyllin gojën. Do të thënë, bëhet fjala për siguri dhe kanë mbyllur gojën të gjithë. Por e kanë mbyllur gojën sepse presidentët amerikan kanë ditur të kërkojnë me mas, po t'i shkosh me vëmendje kërkesat që kanë bërë, ka pasur luftë të këtil tregtare, dhe në kone e Bushit, për Çelikun ka pasur, Bushit të ri, ka pasur dhe në kone e Clintonit, ka pasur dhe në kone e Reaganit, ka pasur dhe në kone Nixonit, lufta financiare për statusin e dollarit e për to, por gjithmo presidentët amerikanë kanë ditur të bëjnë kërkesa me masë. Këtë erë them është, era e parë që një president luan këshu win-win për gjithë shka. E qërë. Nërka është të flasim pak dhe për samitin që pritet me liderin Kim Jong-un. Cilat janë pritshmëritë tuaja? Mendo se mund të ketë një marveshje, për qarë është syve mund të eqë dorë Koreja e Veriut nga armët bërthamore? Për mendimin tim, duke patur historikun e qështjes, është gabim të tiret si partner në tavolin Kim Jong-un. Një pjesë e ekspertët thonë dhe thjesht ullja në tryes për bën fitore në partë Kim. Po kjo është një loj si kur presidenti Kennedy, kur ishte kriza e raketave me Kubën, të ullja në tavolin me Fidel Castro. A i Fidel Castro nëse logariti fare. A i u morë drejt për drejt me personin që ja kështë edhe në Kubës raketat.
i dërgoj ultimatum Khrushchevit. Dhe i tha, merit i raketat dhe iqi. Në të njëtën mënyrë, them, veti ishte sjell dhe presë. Programi Korezë Veriut nuk është aq i drejtë për drejtë, është që është disimu komplekse. Pavarësi se bazat janë dhe nga Sovjetikët. Shiko, programi Korezë të Veriut është ndërlikuar. E kanë nisur Sovjetikët, Rusët, në 81-shin, e kanë vazhduar Kinezët, dhe më shumë përgjegjës janë Kinezët. Do me thënë, kur ka bërë në vitin 2006, shpërtimin e parë bërthamor, Koreja e Veriut, nuk kanë pasur dorë Rusët. Por, gjithsesi, mos harojmë, ekziston një marrëveshje e vitit 53, që është marrëveshja e pushimit. Deri më sot ajo është marrëveshja e vetme që rregullon kufirin dhe paqen atje. Marrëveshja e Panmunjomit e famshme. Teknikisht janë luftë dy vendet, pasi një luftë përfundon. Teknikisht janë armpushim. Do me thënë armpushimi është që ajo periudha midis eshtjes të armëve dhe bërjes të traktatit, si themi në luftën e parë botërore, për shembull, u bë armpushimi, pastaj u bë traktati paqes në Versaj. Dhe mendoj që ky traktat do bëj në vitin 54 në konferencën e Parisit. Por, vazhdojnë dheri sot. Dhe OKB-ja ka shumë rezoluta ku shumë. Po, që është me interesante? Me interesante është se ky traktat ka një pikë që quhet 13D. Pra, neni 13.D e marrëveshjes të armpushimit. Që është ajo të cilën edhe në media nuk e dëgjon shumë nga analistët, sepse më shumë e lexon në për libra, sepse kur analistët edhe në këto kanalet e mëdha, CNN e këto, fillojnë flasin për gjëra të tilla, u thonë se këto si marrëvesh publiku, na e thjeshtoni më shumë. Pika 13D është shumë interesante. Pika 13D thotë se marrëveshja e armpushimit e vitit 53 është bërë midis Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Koresë e Jugut nga njëra anë, nga ana tjetër, Bashkimi Sovjetik, Kina dhe Koreja e Veriut. Tani, këtu kemi një që shumë interesante, që pas armpushimit, një nga pikat kryesore, 13D-ja, thoshte që palët në shkruse nuk duhet të çojnë armën në gadishullin korean. Do me thënë, duhet të ndërpritej furnizimi me armët, dy palëve, dhe i Koresë të Jugut, dhe i Koresë Veriut. Midis vitit 53 dhe vitit 58, Amerika pa që në Korenë e Veriut po ynin armë. Dhe atëre në vitin 58 e denoncoj këtë pikën 13D. Dhe filloj të fuste dhe Amerika armë. Por, në çdo rast, furnizimi me armë bërthamore i Koresë të Veriut, se tani ka një problem këtu, ka dhe një traktat ndalimit të armëve bërthamore, ka dhe një pikë specifike ku Kina dhe Rusia ish Bashkimi Sovjetik, angazhojnë që nuk do furnizojnë Korenë e Veriut me armë. Tani, në këtë situatë, një president si Kennedy ose si Trumani, do të drejtoj këtyre dyve, do të thoshte, ju i furnizuat ju, meri një armët dhe t'i shkatrojnë. Fakti që Trumpi, po ju në bisedime, drejt për drejt. Ka kërkuar dhe ndimin e Kinës, për këtë çështje dhe patëm një përgjigje me sankcione nga ana e Kinës. Shiko, Kinës a i kërkon ndim kur Kina është furnitori Koresë të Veriut me armë bërthamore. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të rrequr nga, do me thënë, kanë pranuar paqen në gadishën korean, pikrish me premtim në Kinës në vitin 53, se nuk do vazhdon të furnizimi me armë. Tani, këta përmbyll mendimin, presidenti Trump e kupton që kjo është një çështje që do zgjat shumë, a i nuk dëshiron të ndërlikoj marrëdhëniet me Kinën dhe me Rusinë. Sepse, si që shikoni sot, i tha gështatës të vi Putinit, vi Rusia, tha të akthejmë për sëritha, që e kanë përjashtuar në 2014. Pra, i mendon këshu, çdo president e di, mund të zgjidh një çështje të madhe gjatë gjithë presidencës e ti. A i e di, është fokusuar të Irani, e apun çështjen e
Vetëm për lidhe me ndimin, të lutëm prefekt. Bëj 2-3 takime, dhe në këtë mandat, për mendimin tim, ai është fokusuar te Irani. Kurse, Korenë e Veriut e shikon një çështje që hapa unë. Me qërtë. Zotin Mftarë, të falenderoj edhe njërë për këta analizë. Falenderit juve.